Vajza organizon vrasjen e prindërve të saj, ishin fanatik, nuk më lindin të bëj asgjë. Natën e 8 nëntorit, një grua e re me emrin Jennifer Pan njoftoi oficerët se ishte në shtëpi me prindrit e saj kur njerëz armatosur hynë në shtëpi dhe kërkuan para. Vajza tha se sulmuesit e lidhën atë që luan të dy prindrit e saj dhe u larguan. Ndërsa Jennifer ju lutë oficerit të dërgonte ndim, baba i saj mund të dëgjoj duke bërtitur për ndim në sfond. Nëna e saj vdiq me njëherë. Por ajo që ndodhi në të vërtet atë natë tronditi Kanadan. Në fillim, Panks duket se janë viktima aksidentale të një pushtimi vdekjeprurës të lagjes së tyre të qetë të banimit, por ndërsa dolë më shumë detaje u bë qartë se Jennifer dinte më shumë për atë që ndodhi atë natë se sa po lejonte të vazhdonte. Një dokumentar që është shfaqur premierë në Netflix kujton atë natë të tmeshme duke u mbështetur edhe në pamjet nga intervistat e policisë dhe intervistat e reja me detektiv dhe miq të familjes për tu afruar të vërtetën. Ishin fanatik me mua, nuk më linin të bëja asgjë, u shpreh ajo. Prindrit e Jenniferit kishin pritshmëri jashtëzakonisht të mëdha prej saj. Ajo u detyrua mësime për piano në moshën 4 vjeçare si dhe mësime për patinazh artistik ku ushtronte shumicën e ditëve të javës. Prindrit e shtyn atë në sport sepse kishin shpresa se ajo do të bëhej patinatore olimpike derisa ajo çau një ligament në gjuhë. Jennifer ndoqi shkollën e mesme katolike Mary Ward ku i binte flautit në grupin e shkollës dhe prindrit e saj monitoruan aktivitetet e saj jashtë shkollore shumë nga afër. Asnjëherë nuk u lejua të dilte kur ishte në shkollë të mesme apo të ndiqte një kërcim nga frika se këto aktivitete do ta largonin nga detyrimet e saj akademike. E reja gjithashtu nuk lejoi të merrte pjesë në ndonjë fest dhe në moshën 22 vjeçare nuk ishte shkuar kur në një klub, nuk ishte pirë kur pije, nuk ishte vizituar kur shtëpinë e një shoqe ose nuk ishte shkuar me pushime pa familjen e saj. Çfarë bëri Jenniferi? Në kohën e krimit, Jennifer jetonte në të njëjtën shtëpi me prindrit e saj. Për 10 vjet ajo shmangu zhgënjimin e tyre duke i gënjur për arritjet e saj, duke përfshirë pranimin në kolegj. Ajo u tha prindërve se po studionte për të bërë farmaciste dhe madje falsifikoi një diplomë për të përfunduar historinë e saj të rreme. Një mik i saj nga shkolla e mesme ishte një tregtar droge dhe kishte një precedent penal. Të dy u takuan për prindërit e saj nuk e miratuan kur lidhjen e tyre dhe kur zbuluan se Jennifer kishte gënjur për ndjekjen e kolegjit ata u tërbuan dhe ndaluan atë të kalonte kohë me të. E zemëruar nga kufizimet e prindërve të saj dhe me shpresën për të trashëguar një pasuri prej 500.000 dollarësh dhe për të çliruar nga prindrit e saj shtypës, Pan më në fund ndërmori veprime drastike dhe rënditse duke i kërkuar të dashurit të saj ndim dhe të organizoni një plan për të vrarë prindrit e saj. Vrasja do të dukej si një grabitje e shkuar keq me veten dhe duke luajtur rolin e dëshmitare së pafuqishme. Tre vrasës hynë në shtëpinë e tyre që luan për vdekje, prindrit dhe plagosën rënd Huihan. Hetuesit e policisë kuptuan se Jennifer kishte sajuar një rjet gënjeshtrash në vitet para sulmit, por me nënën e saj të vrarë dhe tati në koma, ajo fillimisht ishte vetmja dëshmitare okulare ngjarjeve të 8 nëntorit. Kjo ndryshoi kur baba i saj doli nga koma dhe i tha policisë se vajza e tij dukej se i njihte njerëzit që hynë në shtëpinë e tyre. Në intervistën e saj të tretë me policinë lokale, Jennifer më në fund ka rrëfyer se i kishte punësuar vrasësit dhe se kishte lënë shtëpinë e saj të hapur edhe pse ajo pretendoi se në të vërtetë kishte rregulluar që ata të synonin atë dhe jo prindrit e saj. Por detektivët mësuan se kjo ishte në fakt përpjekja e dytë e Jenniferit për vrasje me pagesë. 10 muaj më parë ajo i kishte kërkuar një të njohuri tjetër që të vriste prindrit e saj.